Atëherë vim te tre futbollistët, i presim. Ore Drumba! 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 Ore ma qok! Hajde këtu ara ma qok! Kush unë ara? Po kush unë ara? Hajde këtu ara ma qok se më ka marrë malli ara ma qok! E, nuk du mall, unë du buk, buk du. Po normal që buk për të tërë ara s'bëhet llaf ara ma qok! Lere mallin ti jam punë të qeverisë ato, s'di gjate. Ça bënë, që është kjo fanel kështu ara? E, vanela dim. Fanele timit! Ja, ja, vanela gipi dim, dim. Tim timit, kuj tim tim ara? Vanela gipi dim. Jo ore se s'është fanele ekipit tim ajo ara. Ba, ba. Ku është profesori? Ikti, ikti jashtë deti 2 muj, unë pa buk, pa byrek, pa lek. Brezori zhet mu, zhet byrek, lek zhumë, da që s'ka problem. Shet byrek presori? O shteti poshtër, o qeveria në dyrë që shesin presorat byrek. A. Po si are shet presori byrek gjitha i presor ara? Qa bë? Po ku është tani presori? Po pago magjin. Po bën magji. Normale, normale. Kush të blen byrek sot po s'bëre magji? Po pago magji, magji, dy, dy, dy. Magji presori ara? Qa ke, pse sa presori ti? Ku shau presorin ara? Ti dhe magji presori. Ore ma qok! Magji, dy, dy, dy. Po ere, ty, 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 ma qim për presorin, thash, ere, ma qok, ty, ty, ty. Ty, ty, ty. Qysh e ty, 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 këshu, ara? E, Kur, ara, ai vinte me biciklet deri tani, ara, kur e bleu ai makinën? Po, po, ri, ri, ti, presori, magjin, ty, ty, ty. Qere nga byrekte mori makinën ai, ara? E, u, Ore, Drumba, me qa mielli i bën ato byrekte ai? e mje bardha. Miellin e bardhës? Mje, bardha, vaj, uj, uj, gu, gu, po taj, Qa linje ka kap ai qelbësira që se di unë, ara? Ku është ai tani, ara? E, presori aty, ma, ma, go, magjin. Ore, presor! U e presor. Tu jemi çuni mi duje, çuni mi gospolomi, çuni mi gospolomi. Bravo, bravo, jepi, jepi, jepi. Ma fort, ma fort, ma fort, ma fort. Bravo, bravo, bravo. Presor, po ku je se na mori malli? Kushona? Po kush unë, ara? Qysh je? Ç'kemi qa bani mirë, na falni se jemi tuj baj thjesht stërvitje, po deshe prisni aty mrapa. Hajde Drumba vazhdo. Qa thot ore Drumba? O, presor, ka ardhë alumini. Alumini sa teme. Melamini, ara, Melamin Berati, ekipi presidentit, ara. A që thash, alumini. Melamini, ara, E, qa po, thot vazhdo. ore presor? Na fal Gjuni, po pate na izja me Drumban, mund ta presësh mas si të bajmë stërvitjen, po deshe na autograf, prit për jashtë lutem. Ore, mos është në një kam e fsheur kjo? Qa po bëni ju, ore? Qa thot ore Drumba? Ik, birdu, birdu. Kush unë, ara? Po kush unë ara? Ore, E po kur u bë dhe errësira trima, ara. Shiko se të njoh plakun, a? Kaq po të them kam ardhë në shtëpi. Melamin Berati. Presidenti i ekipit të futbollit, ai që ju mbante me lek, që ju nxori nga fukaralleku. Faleminderit shumë, faleminderit, po s'kemi ma nevojë për ty, jemi ba derman vetez. Po si ore presor, kur u bët kaq të pasur se më grive, ara? A, shitem një dy tre neshje, dhasht zoti, bani Drumbaja tre gola në port vet, i mur me 400. Qa thua ti, po s'guxon njeriu të iki 2 muaj shtetit se të marrin ekipin, a? Po, po, shumë mirë për, shumë mirë që i ka shteti, shumë mirë. Unë shumë mirë? Shumë mirë. Ti Drumba e thua këta, Drumba? Drumba po të mora nga Mozambiku, të bëra shqiptar, Drumba! Të preva dogan, Drumba! Të nxora le qarkullimi! Të nxora targa! Po ti presor ke marrë maqina, ra? E? E qa me ba, ma? Si e Drumba ma bën këta mua tjerë? Po unë të dhash buk, Drumba! Të dhash të bardh, Drumba! Buk të bardh. Ah, mirë. Si ma bëni këta ju s'guxon robi t'iki se i marrin ekipin, a? Pse a represor? Qa me ba, qa me ba? Kështu e ka jeta, sot je, nesër s'je. Po kush- Sot na ke, nesër s'na ke. Kush u bleu represor? Kush u bleu? Ja, Iku dhe druni, iku druni. Baja i qik, iku druni. Ma thoni kush u bleu se me iku truri tani. Prit, ma, da, ma, Qa do, qa. Baja qa do. atë që më pëlqen mu i fije se më zbutet. Atë që pëlqen ti? Jo, do bësh atë që të them unë ty, do Jo, bësh jo, atë... unë do bëj atë që the presori. Ka qa thot presori, qa do? Atë gumarak, gumarak. Gumaraka. Ja, marak, ky marak, maraku i shkret. E, të keta! Nuk ma len zemrën e qetë. Fort, fort, fort! Unë e di qa ke në zemën qa thon ato si. E lule, e lule ke emën lumi. A, ule, ule! për ty. E kur kalon ti rrugës time dhe me përshëndet. I fal jetës Stopara, pas stopara! gëzime jetë dashnia. Stop, thashara! Ky marak, marak. Stop, thashara! A qa Qa lule marë- është ky, ara? Lule marë, lule borash. Po ky është lule zezë, qa lule borë më thua di mua. Vje që ka to lekët këtu t'jera. Vje që ka to lekët këtu, ara, ma qak. A mi jepi fije lekët, a? Pse si hodha unë këtë? Jo, i hodha vetë, faleminderit. Po mi represor s'guxon njeriu ti ikë dy muja shteti se dhe qefin ja vidhni. I qa me ba, ishe e ka jeta, marë. Po kush ju bleu represora, ma? Na ka ble greku që ju baft, dita i mi ju baft. Greku! Greku, marë? Po Po, gre, po. greku s'po, greku s'po ble shqiptar të bardhër, do ble shqiptar të zinjara. Po, po, na ka ble Zalanda, Zalanda. Zalanda, kush e re apo e vjetra, vlla? Zalanda. Zalanda, kush thotë represor? Jo Zelanda, marë, Saranda, thot. Agja Saranda, a e shefte Zalanda, blidja? Zalanda. Agja Saranda. Po kush ju gënjeu represor, po Saranda është e Shqipërisë, re qa greku thua? Po, e Shqipnis ka kenë, para se kur hike ti me pushime, sa ishe ti jashtë e murën e grekut. Që bafshin hajër që na murën. Kur po na marrin dhe Shkodrën, marë zotin e vetë shpetojmë. Qa thua represor, po s'guxon robi ti ikë dy muaja shtetit se ekipin ja marrin. Mirë, ekipin po të marrin shpinë, të marrin katandin, të marrin qytetin, atë dheun, ara, të marrin fëmijët represor. Ku ke fëmijë ti marrë punë e madhe, e biq. S'kan fëmijë unë? Ku ke fëmijë ti marrë? Po kush ka fëmijë nga ne? Unë marrë kam. Kur, ara? E si kur marrë të voglin e kam 22 vjeç, ju bam fja kur bam Qa baba. thot ajerë? Po kur ara e bëri këtë grë? Dale ara, po kam plakën ara, kam plakën se kot son, plaku si fëmija. A shu është, Dal ta marrë qa qaku si plakën. fëmija është. Alo? O mama, ku jem? Ku je vlla? Si? Në shtëpi? Brenda? Në qendër? Mos më dil nga shtëpia se është greku vërdall, ma. Në rregull. Mos dil nga shtëpia, po të, po qa pensioni thua me se ta ka marrë unë para dy muajsh me isha keq për lek, ma. Jo, mos më dil nga shtëpia. Kaq. Shire kam presor. O drumba. Ku vajtën këta? Mos më lini vetëm, se është dhe greku vërdall, ara.